Për plasjet brenda kuvendit, ndërmjet koalicionit e opozites, vazhduan edhe në holin e kuvendit. Partia Demokratike e Kosovës ka adresuar kritika ndaj lëvizjes vetvendosje në pushtet për pamundësim të votimit të nismes ligjore për tërheqen e 30% të mjetëve nga trusti, duke ndërprer punimet e seancës sotme parlamentare. Kur ndërpritit seanca, votuat dhe vendosë vetë seanca, a do me vazhdu punimet apo ju? Ju e po që ishim prezenti kënë rrath të dhe deputet, nuk ishte asë një arsuje më dvogit që mos zvajzdoj dhe kjo është e papranushme, sepse është një kërkjes e qëtëtarëve të Republikës Kosovë. Ndërsa, deputeti Bekim Hagjiu si iniciuës i kësaj njësme ligjore, tha se trusti pritej të kalante, por në në presionin e ushtruese se dëtyre se shefe se grupit parlamentar të vetë vendosjes Mimoz Akusari Lila, krye parlamentari Glau Kunjufca vendosit të ndërpres seancen. Kusari Lila mohan të ketë ndërhyrje të krye parlamentarit konjufca për ndërprerjen e seancës. Nuk ishte mazhoranca ajo që e blokoj, ishte vetë opozita ajo që refuzoj të jetë aktive në pikat të slatishe në agent për të trajtuar sot si pas dakordimit në mledin e kryesisë e kuvendit ajo ka përseritur qëndrimin kunder të rheqis e mjetëve të qytetareve nga trusti, ndërsa tha se kuvendi duhet i kthehet normalitetit dhe opozita të jetë serioze me pjesmarin e saj në kuvend.